Ministri Ashtëm Italian, Luigi Di Maio, ka zhvilluar këtët mërkur dy bisedat telefonike me krej ministrin Edi Rama dhe krej në opozitës Lulzim Basha. Ministri Di Maio gjatë dy bisedave telefoniku shprehu vlerësimin e ti për marveshjen e arritur dheri tani nga forcat politike për reformën zjedhore si dhe ftoj të dy lideret të i përmbahen kësaj marveshje për miratimin e ligjit në parlament për para pushimeve verore me synimin për të realizuar një bashkëpunim më të ngusht në fushën e ekonomisë si dhe për të zbutur efektet negative të krizës së shkaktuar nga pandemija e COVID-19, Ministri Di Majo propozoj aktivizimin sa më të shpejt të Komisionit Ekonomik të Përbashkët, Itali, Shqipëri, i cili do të mundëson të edhe një në shtysës të duhur për rritin e investimeve mes Italis dhe Shqipëris, si dhe marjen në konsiderat të nevojave të si përmarzve italian në Shqipëri dhe atyre shqiptar në Itali.